Nuk ka dyshim se konsumimi ushqimeve dhe pijeve të caktuara individualisht mund të jetë i dobishëm për shëndetin tonë. Megjithatë, kur këto kombinohen me diçka tjetër, ato mund të kenë efekt të kundërt. Për shembull, ka disa kombinime ushqimore që shkaktojnë fryrje, rrisin nivelin e sheqerit në gjak dhe ulin përthithjen e lëndëve ushqyese. Alkoli dhe kafeina. A keni pi mjaftueshëm verë me vaktin tuaj dhe a jeni gati të shijoni një kafe për të larguar përgjumjen e për të rifituar energjinë tuaj? Ky është një gabim i madh. Ulumtimet kanë treguar se njerëzit që kombinojnë kafeinën dhe alkolin janë më të rrezikuar nga një aksident. Çaj dhe qumshti. Antioksidantët në çajin e zi reduktojnë inflamacionin i cili është i lidhur me diabetin dhe shumë sëmundje kronike. Megjithatë, shtimi i qoftë edhe pak qumësht me origjinë shtazore apo soje pengon përthithjen e antioksidantëve. Thjerrëzat dhe vera e kuqe. Vera e kuqe përmban përbërje kimike tanine, kur këto kombinohen me ekurin, i cili gjendet në thjerrza dhe soja, pengojnë përthithjen e tij nga organizmi.